Mirëmëngjesi, përshëndetje. Good morning, welcome. Thank you very much. Si temi Bonjour. mirëmëngjesi në gjuhën frenge? Bonjour. Bonjour. Bonjour, très bien. Mirë se erdhët edhe një kënaqësi t'ju kemi këtu në studio. Si ja keni nisur ditën sot? Faleminderit. Mirë që u gjetëm, shëndet mbarësi dhe uroj këtë verë ta filloni sa më mbar edhe t'i kthehet jetës aktivitetet rinia studentore. Patjetër. On nous souhaite la bienvenue, Merci. de passer une excellente journée Mais entre bien- Kosovo c'est bien parti. et la Macédoine. Ka fillu mirë dita. Definitivisht. Edhe dje ka qenë një ditë shumë e mirë, pasi që keni qenë këtu pjesë e hapës, Faleminderit. ku keni bërë edhe një dhuratë prej 3500 librash në gjuhën frenge. Hier, c'est une excellente journée aussi, qui est la donation de 3500 livres à l'université. C'était une excellente journée à la Très, très, rencontre très. du Ah oui. président de la fondation. Et puis du très intéressant bibliothécaire aussi. E takuam edhe bibliotekarët edhe përgjegjësit e bibliotekës. Ishte shumë interesant një vizitë giduese, na tregon edhe këndën ku do vendosen letërsia frange, na bën pak emocional se një hapësirë shkëlqyer. C'est un excellent espace pour la francophonie. Oui, oui, très joli. Këndi frankofonisë po ashtu këtu në kolegjin AB, por edhe në bibliotekën që ndodhet këtu. Si erdhi ky bashkëpunim, ju gjithmonë keni bashkëpunimin me kolegjin AB, apo jo? Por se radha është një dhuratë më e madhe, Nous më avons des symbolike. coopérations avec AB le collège, mais là, c'est une particularité avec l'arrivée avec 3500 livres. Comment c'est arrivé? C'était pas facile. C'est arrivé Donc, d'abord, j'étais là. on a eu une demande de l'université de Pristina. Fillimisht ka qenë një kërkesë nga Universiteti i Prishtinës sa Prishtina. Vitin e kaluar është bën një donacion i shkëlqyer. Et là, on a donné 2500 livres en Ishte français. një ekzemplar 2500 gjuhën franga literaturë që jasë ambasadat që kanë realizuar. Et visiblement, ça a donné des idées à d'autres. Edhe pastaj u shfaqën ide të tjera për universitete tjera. Dhe mbritët të kolegji AB. Pastaj, ensuite on est arrivé au collège Voilà, AB. voilà. Et je veux dire que ça m'a beaucoup plu parce que c'est un magnifique établissement. Et ça me fait plaisir de pouvoir donner un coup de main. Ne me kënaqësi një ndihmë do t'i afrojmë universitetit, na ka pëlqyer bashkëpunimi edhe do vazhdojmë edhe në të ardhmen. Et pour moi, le livre, il a quand même deux gros avantages. Le premier avantage, c'est que dans 50 ans, on pourra encore le lire sans appareil électronique, sans batterie. Libri është diçka e veçantë se edhe pas 50 vitesh e ki tekstin dorë, është e ndërë edhe shikon. Vazhdon të E qëndroj nuk ka aty. të bëjë me elektronikën edhe me rrjetin. Et puis, le gros avantage aussi, c'est que un livre peut être lu par beaucoup de personnes. Është avantazh më se një libër mund të lexohet, të kthehet përsëri në bibliotekë, mund të lexohet nga shumë persona edhe vazhdon promovimin e qëndroj të kulturës. mbetër. C'est la promotion de la Et ça culture. reste une valeur sûre justement pour promouvoir une langue et puis l'amour d'une langue comme le français. Parce que j'estime que j'ai reçu un cadeau, c'est-à-dire de l'avoir comme langue maternelle. Et c'est vraiment une langue magnifique. Po shkëm pas fat, më pas gjuhë hamtare, gjuhë franga është një gjuhë e dashurisë, një gjuhë e jetës, edhe është nder që të promovohet kultura dhe frankofonia. Patjetër. Et je parle plusieurs langues, donc je reconnais que c'est une français. chance d'avoir le français comme langue maternelle. Po flas shumë gjuhë, po është fat me gjuha franga ta comme gjuhë hamtare. Et il est parlé en 5 continents, 5e langue. Ça doit être la 5e langue actuellement. Gjuha e pesë në botë, në 5 kontinentet, frankofonia është zhërur gjithandej botës. Tani frankofonia po zhvillohet me shpejtësi dyfisht edhe në Kosovë. Edhe në Kosovë. Pjesë e frankofonisë Kosova. Pra që kjo dhuratë do t'ju shërbej shumë edhe studentëve dhe gjeneratave të reja, apo jo sepse ka interesim. Cette donation, ça va servir aussi cette génération, les autres générations. Ah ben, justement, moi, j'ai des disques, des CD de dictionnaires comme l'encyclopédie de Diderot. Et puis ces CD, ils ont 10 ans. Sur les nouveaux appareils électroniques, ça ne marche pas. J'ai dû racheter une vieille machine pour pouvoir les lire. Kam shumë se det nga e kaluara që më 10 vitet kalojnë, teknologjia ecë, nuk mund të lexohen ato. Pastaj do të më bleni maqinë vjetër, një aparat për t'i lexuar. Po për të ndalur tek promovimi, studentët e AB-s do të përfitojnë nga kjo letërsi, po do të kenë qasje edhe student nga universitetet tjera, kështu me këtë apel për një lajmërim për studentët në shkënaqësi, ata që dëshirojnë mund të drejtojnë kolegjit AB edhe të lexojnë letërsi frange. C'est ouvert aussi pour les autres étudiants Bien sûr, ici. ça c'est très bien. Et puis chez moi, le plus vieux livre que j'ai,
dans ma bibliothèque. C'est un livre italien sur l'histoire romaine. Il est de 1533. Donc il a bientôt 500 ans. Je l'ouvre, je lis, c'est parfait. Pavarësisht tani 500 vite një libër italian për historinë romake, edhe hapi e lexoj kënaqësi është. Patjetër, gjithmonë leximi ti jep atë kënaqësinë edhe le themi zhytesh në për ato vargje Voilà, la littérature, c'est aussi un plaisir. On se lance dans l'écriture, dans certains textes, et on se plonge parfaitement. Et puis un livre, il y a une émotion avec un livre. Il y a une texture, il y a souvent une odeur, il y a des souvenirs que vous n'avez jamais avec un moyen électronique. Moi, je reprends des livres que j'ai lus quand j'étais jeune. Je sais pas, les Trois Mousquetaires, mais je me vois encore tout jeune en train de lire ça en cachette parce que c'était le soir, il fallait que je dorme, puis j'étais sous ma couverture en train de lire ça. C'est juste unique. Më momentet rralla, kom lezu letërsitë vjetër, kur isha I vogël, o mbyllsha te llampa vogël, edhe qëndrojsha vazhdisht duke lezu, edhe kur kujton ato momente, thosh me të vërtetë kënaqësi letërsia. Definitivisht. Ndërkohë që po besoj që bashkëpunimi do vazhdojë edhe në vazhdim apo Do kthehem pak edhe te bashkëpunimi, letërsia është për bibliotekë, për student, akademik, student. On va poursuivre un peu, je vais parler un peu de la coopération. Mais bien sûr. Në kodër të institutit të bashkëpunimit është kënaqësi se në këtë periudhë gjendet edhe rektori Bojar Demja gjendet në Francë, ku po vazhdon lobimi diplomatik edhe kulturor I AB-s, për edhe ambasada e Kosovës bën punë të mirë andej, me ambasadorin. Kështu për këtë, jem të mundu që edhe në të ardhmen të vazhdojmë. Po nëse herë të vim tek ju në studio, do vim me lajme të reja, këtë radhë edhe me letërsi, radhën tjetër do vim edhe në bën një konferencë interesante, që të organizohet edhe një pjesë e studentëve të vizitojnë universitetit, një vizitë guiduse nga vjeshta po përgatitet. On prépare une visite pour cet automne pour les étudiants, une équipe de diverses facultés puissent visiter. Këtu më bon një përshtypje se vizitojmë fakultetet edhe bonëm një shëtitje. Kur shikonim përballë ishin ekipi me asent, ndërsa kondin tjetër ishte dekani dhe zëvendës dekantë. Dhe na bën të përshtypje se për herë parë këtë model është më shumë nga vendet skandinave. E sot në Kosovë me një modernizim të tillë, më të vërtetë është për admirim. Falenderojmë edhe zotin Tafa, presidentin themeluesin. Falenderojmë edhe stafin e shkëlqyer. Ju falenderojmë edhe juve për punën e të jeni të mirë. Ils sont très bien. On m'a remercié un peu tout le monde, compris le président. Edhe me këtë, presidenti e kishë vendosur me kolegjit të nderojnë me një mirëngjohje. Ne mirëngjohjet nuk ka mungu, por kur vjen mirëngjohja nga universiteti është kapital. Dhe është një ndjenje veçantë apo jo? Voilà, c'est une reconnaissance particulière. Lorsqu'on reçoit une reconnaissance de l'université, ça nous tient beaucoup. Ben ouais, ça fait plaisir, c'est gentil. Është kënaqësi për neve të jemi mesin e juve. Patjetër. Edhe ne për ne është kënaqësi sepse siç e thatë, vini këtu gjithmonë me lajme të mira dhe gjithmonë kështu ju presim me lajme të mira. Nga ana tjetër, nëse mund ta pyesni zotrin për titujt e librave, cilët autor janë aty, cilat vepra janë bërë pjesë e këtij koleksioni, nëse mund ta quajmë. Toujours on reçoit avec plaisir, toujours avec des nouveautés, avec des nouvelles informations. Vous venez avec les visites ici au collège, mais on voulait savoir un peu quels sont les genres de littérature, quels sont les titres, est-ce qu'on a un peu de tout le genre de littérature? Il y a tous les genres, il y a surtout déjà les classiques. Letërsia classique. Lamartine, Victor Hugo, enfin les grands classiques français, mais il y a beaucoup de romans aussi. Il y a des romans historiques, il y a des romans policiers. On a vraiment essayé de faire quelque chose d'assez large pour que tout le monde y trouve son compte. Çdo kush e gjen vend pjesën e vet. Edhe ishim të full. Hier soir on parlait qu'avec les bibliothécaires, ils vont voir de la peine. On nous a dit qu'ils vont faire dans 2-3 jours, mais c'est pas possible. Moi, je pense qu'ils vont me détester en quelques jours parce qu'ils ont du boulot. Disa ditë nuk do t'ju pëlqejnë miku jon Eriko, se do kenë shumë punë, që atë hapësirën që kanë lënë për frankofonin nuk do jetë e mjaftueshme. Se një donacion I rrallë që ka ardhur për herë të parë 3500 libra në Kosovë. Ka vendosur më tepër rreptësi kësaj radhe. Cette fois-ci, tu nous as donné, on a donné plus de travail, mais c'est un plaisir.
j'espère. Bon, si jamais ils en veulent plus, on peut toujours s'arranger. Nëse dojnë më tepër, më parë, nëse kam hapësirë, do të shikoj. Patjetër, e rëndësishme është që kemi donator dhe në anën tjetër që kemi edhe njerëz që e duan librin. E pse jo, i bëmë edhe bibliotekat e tjera pastaj. Voilà, ça nous permettra, il y a des donations, les possibilités aussi d'aider d'autres bibliothèques. Mais- C'est prévu Ferizaj, Gjilan, Gjilan, il y a Teto. déjà Gjilan qui commence un petit peu à chercher. Gjilani ka fillu Universiteti Kadrezeka me kërku nga pak, kanë fillu shkresa në vinë. Kur do krijohet mundësi të Ferizaj, Universiteti Shkencave të Aplikuara, Universiteti Tetovës, Pikërisht ndalemi edhe këtu, po duket se retourne vers Tetovë. C'est normal, c'est nos frères, les do të Tetovë. keni edhe një takim me kryetarin e komunës Tetovës, apo jo? So, Si on aujourd'hui, arrive simplement à donner l'amour des livres et puis de la lecture, ne serait-ce qu'à une dizaine ou une quinzaine d'étudiants, bah, c'est déjà gagné, parce que c'est magnifique. nëse 10-15 student lexojnë, do shifet aty se dashuria e letërsisë është kryesore të njerëzimit. On va retourner vers la cité historique des Albanais, Tetov. Après-midi, on sera reçu par monsieur le maire. Et on va parler un peu aussi de notre visite. Parce que de Pristina, l'après-midi à Tetov. Sot jem me në Prishtinë, pas ditën Tetov. Do të shkoni edhe atje, apo jo, Andej personalisht? na ka aranxhu miko jonë me Vaj Babdiu, drejtori i televizionit Koha, do jemi edhe transmetim pas ditë andej, se ne kështu vazhdojmë. Kështu vazhdoni. Nga Po, thaj, diver ma televizionet vonë do vi. universitete. Edhe në Diver, po E është. po me kryetarin do përgatisim një agendë nga shtatori. Do të nderojmë Tetovën me një delegacion nga kultura, zhvillimi ekonomik, turizmi, zonat ndërkufitare këtë politika trianalit Bashkimit Evropian, do të shfrytëzohen edhe për zhvillimin e zonave ndërkufitare. Mund shkon Tetova me Prizrenin, mund shkon Honja e Lezit, është një komunë. Një bashkëpunim Se shumë i kujton mirë, kush. gjithandej C'est une shqiptarëve. coopération transfrontalière c'est entre très Tetov, Prizren, tu aimes bien Prizren? Prizren, c'est très joli. Ouais. Prizreni për i ka përqy shumë. Kështu që një binjakëzim, trekonshi, Patjetër. i turizmit është domosdoshëm. Definitivisht. Si që thatë edhe ju, çdo herë ju kemi këtu për lajme të mira, padyshim që ne ju presim edhe herës tjetër, dyrët tona janë gjithmonë të hapura. Sot faleminderit shumë që ishit këtu me ne dhe udhëtim të këndshëm për në Tetovë. Et voilà, toujours vous arrivez avec des nouveautés, des nouvelles informations chez nous. C'est un essaye. plaisir. On essaye. Po mundohem, po mundohem. Et on vous souhaite un bon voyage pour Tetov, un bon séjour. C'est très gentil. Et puis dire que ça me fait très plaisir de pouvoir faire quelque chose pour le Kosovo parce qu'on a une communauté kosovare très importante à Genève. Bien Et sûr, puis ce sont bon, des gens jusqu'à travailleurs, Kosovo. c'est des gens qui ont apporté quelque Gjithë chose ata aussi à që mon vinë nga pays. Kosova, Ouais. janë punëtor, janë sjellshëm, kanë vazhdu punojnë, kanë arritur shumë. Edhe është nder me sjell diçka në Kosovë sa të ke mundësi. Patjetër. Merci. Merci à vous. Faleminderit. Presëm edhe një bashkëpunim me Akademinë Diplomatike për trajnime për stafet konsullore diplomatike. Do të më ndihmu letjes Kosova më shpejt drejt integrime evropiane. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që Merci ishit beaucoup. këtu. C'est un plaisir, ju falenderit. Falenderit juve stafin. Jeni më të vërtet mrekullueshëm, po këtë studio dhe dekorim duket për ndryshonin nga njëherë, na supporrim shpesh me për të. I ka të ndryshimet e vogla. Il y a des petits changements, mais c'est toujours un plaisir. Herë tjetër ne Faleminderit shumë. mësëm gjuhën frënge dhe i